Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Viti 2018 nga politikbërësit vendas, por jo vetëm nga ata, me të drejtë është vlerësuar si vit historik, duke pasur parasysh zhvillimet politike që ndodhen në këtë periudhë 12 mujorëshe në Maqedoni. Në nënshkrimi i marrëveshjes së Prespës dhe detyrimet që dalin nga ajo, e në veçanti ndryshimet kushtetuese, kanë vërë theksin e angazhimit kryesor të koalicionit qeveritar dhe shumicës parlamentare në Maqedoni. Por kur jemi tek qeveria, jo më pak ka qenë edhe angazhimi i saj për zbatimin dhe plotësimin e rekomandimeve të Komisionit Evropian për caktimin e datës së fillimit të negociatave për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Realizimi i planit 18 lë shpresë për marrje edhe të një vlerësimi pozitiv nga Brukseli në pranverën e vitit 2019. Për të shtjelluar thekset për vitin që po lëm dhe agendën e prioritetit për vitin e ardhshëm, në argument është iftuar zëvëndës kryeministri për çështje evropiane, Zoti Bujar Osmani. Zoti Bujar, mirë se erdhët në argument. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. Në shumë paraqitje të tuaja gjatë këtij fund të viti, edhe ju vitin 2018 e keni vlerësuar si një vit historik për rrjedhat politike në Maqedoni. Në çka konkretisht e argumentoni këtë vlerësim, Zoti Bujar? Mua më kujtohet pikërisht në këtë studio para vitit të ri 2018, kisha paralajmëruar se 2018 mund të jetë historike. Bilem kujtohet se thash se yjet janë ashtu të renditura që është një mundësi e papërsëritshme për të mbyllur disa tema të cilët na kanë mbajtur zvarr me dekada e dekada për zhvillim më të tjeshëm të këtij vendi. Pa kush ka besuar se mund të jetë historik për shkak se edhe në vokabularin e politikanëve shpesh përsëritet kjo do jetë kohë historike, vit historik. Mirpo duke parë kontekstet, duke i parë rrethonat dhe përcaktimin ton se tash është koha dhe nuk do kemi një mundësi të tillë të ngjashme ndoshta në dekadat që vijnë, vlerësimi ishte se viti do jetë historik. Dhe mendoj se tash pak kush pas një viti ka dilemë se ky vit ishte i tillë. Aso kohë paralajmëruam se do ketë dy trajektorje të planit tonë qeverisë. Në një që të mbyllim temat politike që, si që thash, kanë qenë një gurë për rreth qafës këti vendi për të zhvilluar dhe për të levizur, edhe ato ishin konteksti i emrit me Greqin, ishte marveshja e papërfunduar me Bulgarin, dhe ishte marveshja e Ohrit e papërmbyllur për shkak mos dakordimit të mënyrës interpretimit të nenit pest kushtetutës, ose amandamentit pest kushtetutës, sa i takon ligjit të gjuhve. Dhe kush mund besonte se brenda 12 muajve do mbyllet çështja e emrit që kishte 25 vite që krijonte vështirësit më të mëdha dhe turbullirat politike në këtë vend, se do mbyllet çështja e përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe, se do nënshkruhet marrëveshja emocionale me Bullgarinë, por njëkohësisht do të implementojmë një agendë agresive reformuese për të trajtuar temat po ashtu, po aq sensitive. Të reformosh gjyqësorin, të reformosh shërbimet e inteligjencës që gjithmonë kanë qenë temë tabu për çdo qeveri, të reformosh administratën publike ose të bësh luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit kanë qenë tema mbi të cilat janë rrëzuar qeveri. Dhe brenda një viti ne arritëm të mbyllim këto tre tema dhe njëkohësisht kemi implementim për rreth 95% të planit të asaj kohe 369, i cili na solli deri te rekomandimi pozitiv i Bashkimit Evropian për marrje fillimin e bisedimeve, por edhe vlerësim nga Këshilli i Bashkimit Evropian ku u dha korniza precize kohore për fillim të bisedimeve në 2019. Prandaj mendoj që pak është vlerësimi se ishte viti historik, ishte thjesht vit i papërsëritshëm për nga mundësit dhe për nga hjekja e një peshe të madhe që ka pas ky popull këtu, këta njerëz këtu dhe kjo gjenerat e njerëzve për të zhvilluar më tutje dhe për të frimuar lirshëm. Zoti Bujar, edhe në prakt mbajtjes referendumit, dikun nga fundi i gushtit dhe fillimi i muajit shtator, Maqedoninë e vizituan një sër diplomatësh dhe kryetar dhe personalitetet
politikës ndërkombëtare. Edhe një vlerësim i përbashkët e tyre ishte mu për këtë vit që është historik. Si e vlerësoni nga ky këndvështrim tani, a e kuptuan të gjithë në Maqedoni rëndësinë e këtij viti për të ardhmen e sigurt të Maqedonisë? Mendoj se qytetarët e kuptuan rëndësinë e këtij viti dhe ajo çfarë gjithmonë po e përsëris. Fakti që ky vit nuk do përsëritet më në aspekt të mundësive që i ofron për të mbyllur temat, por ajo çfarë është më rëndësi, shumica e deputetëve, të cilët me 19 tetor me 80 vota ose me 2/3 votuan për hapjen e paketës së ndryshimeve kushtetuese që është në fakt faza finale e përfundimit të këtij procesi. Ashtu që kujtoj se edhe përkundër skepticizmit, përkundër dilemave, përkundër paragjykimeve dhe frikave që kishin njerëzit për shkak se këto çështje aq u shëndruan në çështje emocionale, kryesisht nga politika, duke i këtë përdorur ato në agenda elektorale, për shkak se ishin temat që preknin drejt për drejt në emocionin më të thellë të njeriut, dhe ju e dini që vota është e lidhur me emocion, nuk është me vendime racionale në shumë të në rasteve. Dhe politika i ka keqpërdorur këto tema në agendat e tyre elektorale dhe ka qenë shumë e vështirë që një nga një të hiqni ato shtresa emocionale dhe të arrini në një bërthamë racionale dhe të tregoni njerëzve se kjo temë po na pengon zhvillimin, kjo temë po na e pengon stabilitetin dhe kjo temë po çse nuk mbyllet do krijon trazira të mëdha jo vetëm në vend, por edhe në rajon dhe mendoj që u kuptua nga shumica e atyre që duhet vendosin dhe ja sot jemi vetëm disa ditë para rrëmbullaksimit të pothuajse gjitha temave politike që e shëndron Maqedoninë në vendin e vetëm, po do thoja në rajon, pa asnjë temë të hapur me fqinjë. Po ne do t'i diskutojmë dhe më konkretisht, kur jemi këtu në tek vlerësimi politik, më intereson se viti 2018 u vlerësua edhe si një vit i kthesës. Kur them viti i kthesës, para se gjithash mendoj se a u kthye besimi i qytetarëve tek institucionet, kur dihet se vitet e tëra ishte humbur ky besim? Nuk mendoj që është që duhet pritet që do kthehet besimi aq shpejt. Ju e dini që në 2016-ën vlerësimi i Komisionit Evropian ishte se kemi shtet të kapur. Partit, politika ka kapur institucionet. Dhe kjo pastaj u reflektua edhe në format më agresive të këtij të kësaj kapje, duke përfunduar edhe me 27 prillin dhe me atë që ndodhi në parlament. Prandaj do duhet kohë, por me rëndësi është se jemi në rrugë të duhur, qytetarët kanë parë se kemi një qeveri ose parti politike të cilët kanë vendosur që të rrezikojnë edhe agendën e tyre elektorale partijake për të mirën e shtetit dhe të mbyllin temat rëndësishme, por edhe me këtë agendë reformash që po e implementojmë nga dalë me shembujt konkret të përditshëm, por rikthehet besimi njerëzve të institucionit. Jo vetëm nga Brukseli, por edhe nga Washingtoni, Maqedonia gjithnjë më tepër po përmendet si një vend model për zgjidhjen e çështjeve të hapura me fqinjët. Gjatë këtij viti, pothuajse Maqedonia është vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor i cili nuk ka çështje të hapura politike me fqinjët. Si u arrit kjo, zotëri Bujar? Unë shpesh përmendi se Maqedonia po eksporton modele europiane për mbylljen e temave balkanike. Marveshja e Prespës është një model europian për të mbyllur çështjet identitare, dallimet identitare ndërmjet shteteve, që është një problem tipik balkanik. Marveshja e Bullgarisë është një model europian për të mbyllur temat e dallimeve historike ndërmjet popujve. Përsëri një problem tipik balkanik. Por edhe marveshja e Ohrit ishte model europian për trajtimin e temave të marrëdhënieve ndëretnike. Dhe kjo normalisht që Maqedoninë tani e ngrit në atë nivel të promovimit të mbylljes këtyre temave balkanike dhe kjo duhet valorizohet nga Bashkimi Evropian dhe duhet promovohet si i tillë për shkak se kjo inkurajon edhe vendet fqinje për të mbyllur temat. Unë kujtoj se marrëveshja e arritur me Greqinë mund të jetë një inkurajim, mund të jetë edhe një model për mbylljen e pranimit ndërsjellë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, po pse jo edhe mbylljen e temave tjera të Ballkanit, mirë po kjo
do ndodh vetëm nëse Bashkimi Evropian, Komuniteti Ndërkombëtar do I vlerëson dhe do I shpërblen këto modele, këto tentativa dhe do I promovon si të tilla. Prandaj kujtoj se tani është koha që Maqedonia të fillon bisedimet me Bashkimin Evropian, por edhe të përfundon procesi I antarësimit në NATO dhe në BE I tërë rajonit dhe kjo do të inkurajon edhe vendet tjera me tema të tilla të vështira se nëse keni guxim politik, nëse interesin e qytetarit, interesin e shtetit e vendosni para intereseve partijake, para interesave të politikës ditore, atër do të shpërblehet dhe shteti, do të shpërblehen edhe qytetarët mbrenda këtij shteti. Sot Bujar, realizimi I të reaktorës së parë filloi të realizohet me nënshkrimin e marrëveshjes me Bullgarinë për fqinësi të mirë. A mund të na thoni pas kalimit pothuajse 6-7 muaj nga nënshkrimi I kësaj marrëveshje, cilët janë benefitet e arritjes së kësaj marrëveshje? Sinqerisht, marrëveshjen e që në fillim të këtij viti, për shkak se tani po I bisedojmë temat të cilët janë trajtuar shumë nëpër media, po për shkak se është intervista e fundit, mendoj se na lejohet edhe ti përsërisim këto tema. Marrëveshja me Bullgarinë ka qenë testi në të cilën kemi vlerësuar ose kam vlerësuar potencialin e këtij koalicioni ose kësaj qeverie për të mbyllur tema të rëndësishme. Deri në atë moment kam pasur edhe dyshimet e mia dhe skepticizmat për guximin. Në shkrimi asaj marveshje dha një mesaj se tani janë pjekur kushtet për të mbyllur gjitha temat tjera politike dhe mendoj që është bërë në mënyrën më të mirë të mundshme. Rezultatet janë evidente në një vetëm të marë, një shembol. Në mbledhjen e këshillit Bashkimit Evropian në Qershor, kur u vendos për marrjen e datës, promotorët kryesor, emocional, argumentues për që Maqedonia të merë datë kanë qenë ministri I punëve të jashtme grek dhe bulgar, që ka qenë e pabesueshme vetëm disa vite më parë kur ata kanë qenë penguesit ose kanë qenë ata të cilët kanë kushtëzues, por edhe kanë vendosur veto në avancimin e më të tjeshëm. Dhe tani, kur jeni dëshmitar se si në mënyrë emocionale dhe argumentu se këta dy ministra bindin ministra tjerë se ne duhet levizim drejt BE-s dhe NATO-s, ju I shifnin fakt rezultatet e arritjes marrëveshjes. Pastaj bashkëpunimi ekonomik flitet për dyfishim të këmbimit tregtar ndërmjet Bullgarisë dhe Maqedonisë pas nënshkrimit të marrëveshjes. Por kjo në përgjithësi do të relakson klimën e komunikimit, e eliminimit paragjykimeve historike, paragjykimeve por edhe aktuale ndërmjet dy shteteve, që është në interes edhe të Maqedonisë, po është në interes edhe të gjithë komuniteteve, përfshirë këtu edhe interesin shqiptar në rajon. Komisioni ndërshtetror bilateral mes Bullgarisë dhe Maqedonisë po I mban takimet, informohet qeveria për të arriturat apo për eventualisht ndonjë problem apo ndonjë ngjecje nëse ka? Mbahen këto takime, natyrisht se do ketë vështirësi në këtë proces, unë thash se janë çështje interpretimit historisë, çështje identitare, çështje emocionale, mirë po korniza e shëndosh që ndronë në nënshkrimin e marveshës dhe tani në frym të asoj marveshës, unë mendoj që do të I kalohen gjitha dalime. Tash, ju sigurisht jeni dëshmitar se edhe andej, edhe këndej, ipen deklaratat të cilët janë, nga politikan, ipen deklaratat të cilët janë jashtë këto kësaj frime. Ato janë deklarata në kuadër të agendave elektorale. Dhe nuk mendoj që cënojnë frymën, qëndrushmërinë e kësaj marveshje. Raportet ndërshtetërore bazohen në këtë marveshje. Deklaratat e politikës ditore do jenë gjithmonë në kuadër të fushatave elektorale, por me rëndësi është se ky bashkëpunim dhe në momentin kur do duhet të bëhet avokatia për antarësim në BE dhe NATO, ne të kemi mbështetjen e këtyre dy fqinjve tanë që janë antarë të NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Me Shqipërinë ne nuk kemi pasur problem në aspekt të kushtëzimit të antarësimit Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian, ashtu që tani të gjitha shtetet fqinje në fakt mbështesin rrugtimin ton drejt këtyre strukturave. Si Bujar, icebergu I arritjes politike në 2018 në domenë se është në nënshkrimi marrëveshjes së Prespas, që nga fillimi
jeni, keni qeni kyqur drejt për së drejt edhe në negociata dhe në ato takime, tani për momentin më veç gjendemi në fazën përfundimtare të realizimit të obligimeve nga kjo marveshje. A mund të jepni një vlerësim të përgjithshëm për arritjen e kësaj marveshje dhe realizimin deri në fund të saj? Ka qenë një prej temave të cilin këtë vend e ka mbajtur në krizë permanente. Një prej kontesteve që thjesht nuk na ka lënë të marrim frymë si shtet. Asnjë reformë, asnjë iniciativë nuk ka qenë jetë gjatë për shkak se në një moment e ka ngulfatur këtë kontest. Qoftë rrugtimin ton euroatlantik, qoftë transformimin e mbrendshëm në frymë të standardeve europiane, e ka mbajtur peng këtë kontest. Dhe ne e kemi ditur, veç edhe si parti politike veçanërisht, se pa mbylljen e kësaj teme, nuk do ketë shans për çfarë do progresi, qoftë politik, qoftë integrus, qoftë ekonomik. Andaj edhe angazhimi jonë, fokusi ka qenë që të ndikojmë të burimi i problemit, të kontesti. Ne kemi mund, kemi ka pasur tentativa për qasje simptomatike, do thëjat, problemeve. Mirë po pa e trajtuar burimin, e kjo ka qenë kontesti i emrit me Greqinë, nuk ka pasur mundësi për progres, dhe edhe pse ka qenë e vështirë, me një proces inkluziv, ku kanë qenë të përfshirë dy komunitetet kryesore, unë kam qenë përfaqësues i komunitetit shqiptar atje në ato negociata, që e ka bërë procesin më të besueshëm, më kredibil, por edhe me një kontribut jashtëzakonshëm të komunitetit ndërkombëtar në lehtësimin e këtij dialogu, por edhe me çështje serioze të dy palëve, duke u bazuar ato që e quaj unë dy parime në një se nuk duhet këtë vijat kuqe në këtë proces, domethënë nuk duhet të paraxhikoni epilogun e procesit dhe tentoni se si ti identifikoni pikat senzitive të njërës palë dhe pikat senzitive të tjetërës palë dhe ato ti anashkaloni dhe të gjeni hapsirën ndërmjet këtyre pikave të ndjeshme të dy palëve, ka qenë formula për gjetjen e kësaj zgjidhje që unë thash e quaj model europian për trajtimin e temave balkanike dhe është formuluar ajo zgjidhje e cila është nënshkruar në presk dhe tani po shëndrohet në... Zoti Bujar, e kuptohet se ka pasur shumë reagime kundërshtime për arritjen e marrëveshjes së Ohrit, mirë po analizë dhe një të Prespës, mirë po analizë dhe njohës të rrethanave ndërkombëtare, kur ka do një çështje të hapur mes dy shteteve, e kam vlerësuar Maqedoninë se nga një vend i vogël balkanik dhe me mentalitet balkanik, në këtë rast ka marrë vendime evropiane. Shpeshherë është krahasuar edhe me pajtimin gjermano-francez. Do të jetë kjo, të themi, edhe një model për rajonin, për Ballkanin perëndimor se si të mbyllen çështjet e hapura bilaterale me dy vendeve fqinje? Shifni, unë nuk them se marrëveshja ka qenë ideale. Nuk mund të them se nuk mund të ketë tekst më të mirë të marrëveshjes. Mirë po marrëveshja e cila do të jetë pranuar nga dy palët në një moment caktuar historik, do t'i letë dy palët paknoqëra. Ose do t'i knoqë nga pak dhe do t'i letë paknoqëra dy palët. Ashtu që vërejtje ka edhe pala greke, edhe pala jonë sa i takon disa aspekteve të marrëveshjes. Dhe nëse i shihni reagimin e opozitave në dy vende, janë shumë të ngjashme. Dhe kjo fletë për një simetri të marrëveshjes. Se po të ishte marrëveshja shumë asimetrike, edhe reagimet e opozitave do ishin asimetrike. Merë një opozitën greke, opozitën tonë, prafërsisht janë reagimet të njëjtit nivel dhe të njëjtit intensitet, që fletë, si që thash, për simetrinë e marveshjes. Natyrisht se do gjem mangësi edhe nësi shqiptar, edhe maqedonët, edhe të tjerët, edhe greket. Mirë po, ky është kompromisi më i miri mundshëm në momentin e dhënë historik, dhe kur kemi parasysh se nuk do ketë moment të tillë në dekadat e ardhshme, e bën edhe më me peshë dhe më të rëndësishme arritjen e marrëveshjes, dhe pa tjetër se mund tjetë model për zgjidhjen e kontesteve të tilla balkanike. Unë thash, është qëndrimi im personal, duke qenë protagonisti i kësaj marrëveshje, se dy
momente të cilat i përmenda kanë qenë para kushtet e arritjes kësaj marrëveshje. Në një, mos të hyni në bisedime me vijat kuqe dhe me paragjykime për epilogun. Po, hyni me ide për ta mbyllur çështjen dhe në dy, gjeni hapësirën ndërmjet sensitiviteteve të dy palëve dhe nëse ekziston një hapësirë e tillë, keni mundësi për ta mbyllur. Nëse nga fillimi e shihni se nuk ka se në të njëjtat çështje kanë të njëjtën ndjeshmëri dy palët, aty nuk ka hapësirë për zgjidhje. Ne e vlerësuam që në fillim, që në takimin e parë që e kam pasur me Zotin Kocias në Athinë, në fillim të janarit këti viti, kam vlerësuar se hapësira është aty, do duhet vullnet politik, do duhet kreativitet, do duhet shkathësi e palëve që ta identifikojnë atë hapësirë dhe ta mbushin me material konkret që sot e kemi në tekst marrëveshjes dhe presmës. Ky vullnet politik më tepër po vjen në shprehje nga dy kryeministrat e dy vendeve, të zotit Tsipras dhe Zaevit, dhe kur folet pak më parë për simetrinë e opozitës greke dhe Maqedonas, unë do të kjo ashtu edhe simetrinë e presidentët, edhe greku edhe Ivanov që shpesher dalin me disa qëndrime pak sa diskutabile në opinion sa ka të bëjmë me marrëveshje me Prespas. Po, edhe kjo është një argument shtes për simetrin. Unë do thoja rol kryesor, është e vërtet se kryeministri Zaev ka pasur rol të rëndësishëm në mbylljen e kësaj teme, mirë po kryetari Ahmeti ka qenë nëzitësi, ka qenë inkurajusi, ka qenë ai i cili gjithmonë ka vënë në fokus mbylljen e kësaj teme para çdo teme tjetër, duke e parë se po që se kjo temë vazhdon të mbetet e pas zgjidhur, jo vetëm Maqedonia, por i tërë rajoni futet një çark vicios të krizës politike që shumë kollaj mund të transformohet në krizë së sigurisë me pasoja tragjike, për shkak se vetë rajoni është në një udhkryq gjeopolitik ku forcat e mëdha gjeopolitike mund të matin forcat e veta dhe gjithmonë pëson rajoni në kushtet tila dhe duke parë eksperiencen e shumë situatave të kaluarën, ka qenë vërtet vizionar që të identifikohet burimi i krizave në vënd dhe në rajon, a jo është të mbyllën këto temat më dha politikë. Zoti Bujar, kur përmendët rëndësin gjeopolitike dhe të mbyllje së kësaj qështje, kove të fundit në opinion po flitet edhe për mundësin eventualet një blokade nga Federata e Rusis në këshillin e sigurimit pas përmbydhjes së kësaj çështje, mund të ketë ndonjë ndikim Rusia? Unë nuk mendoj që Rusia është e kënaqur me këtë marrëveshje, për shkak se kjo marrëveshje hap rrugën e antarësimit të Maqedonisë në NATO, dhe Rusia publikisht e ka shprehur qëndrimin e vetë se Maqedonia nuk duhet të antarësohet në NATO. Prandaj mua më vjen keq kur shoh edhe parti politike shqiptare që dalin për të bërë opozitën e marrëveshjes, për shkak se kjo e çon ujin mulli tjetër kujt. Ata kanë tentuar në forma të ndryshme, kryesisht nëpërmjet ndikimeve, nëpërmjet dezinformatave, të ashtu quajtrave fake news, të këtë ambient emocional të kontestit pas zgjidhur të emrit ta përdorin për të penguar një zgjidhje finale. Personalisht, edhe pse mendoj që ende ka rizike nga brenda, rizike nga rajoni, rizike nga qendra gjeopolitike, procesi aq është i avancuar, aq është i fuqishëm dhe aq ka mbështetje ndërkombëtare, por edhe vendore, sa që është i pakthyeshëm në këtë fazë, por sidoqoftë kjo nuk duhet na vënë gjumë në këto ditë të fundit për mbylljes procesit, duhet të na bën shumë të kujdesshëm, syçel, që të shohim gjitha rriziqet e mundshme, qofshin ata të paqëllimshme ose të qëllimshme. Në momentin ndjej edhe unë, ndjejmë edhe ne, se mund të ketë një dorë të fshehur në këtë proces që tenton ta rënon në ditët e fundit të ti, dhe do ketë tentime të tila, mirë po mendoj se energjia
për mbylljen e kësaj teme, është atë që madhe sa që është e pathyshme. Do t'i bujar në çështje së marveshje së Ohrit, do t'i kthemi dhe në pjesën e tre të fundit të emisionit, kur do të flasim për agendën e prioriteteve të vitit të arshëm. Tani kalojmë në aktivitetet e qeverisë. Sa konkretisht jeni i kënaqur me realizimin e planit 18, kur dihet se në këtë plan ngërthehen 4 kapituj të rëndësishëm, siç është gjyqësori, shërbimet e sigurisë, administrata dhe lufta kundër korrupsionit? Unë kur e kam prezentuar planin 18 në Bruxelles, kam treguar atje sinqerisht se nuk do jetë e lehtë implementimi. Për shkak se ne kemi një situatë të implementimit marrëveshjes me Greqinë, që do thotë ndryshimet kushtetuese, që do të konsumojnë shumë energji politike, por edhe kohë dhe hapësirë në parlament, për shkak se aty duhet të ndodhin ndryshimet kushtetuese. Dhe se gjithashtu kemi një vit, një fillim vitit 2019, ku do kemi zgjedhje prezidenciale, por edhe aspekti i bashkëpunimit vështirë me opozitën, gjithë këto kanë qenë faktor që në fillim kanë paralajmëruar se implementimi i planit mund të ketë vështirësitë e veta, dhe prandaj kemi ndërmarrë në fakt gjitha masat për t'i parandaluar efektet e këtyre faktorëve kundërshtues, do thoja, me dinamikën e implementimit të planit. Për momentin jam i kënaqur me dinamikën e implementimit. Kemi realizim të mirë të masave të para, kryesisht në gjyqësor. Paketi kryesor i ndryshimeve të gjyqësorit, këtu flas për ligjin për gjykata, ligjin për këshillin gjyqësor, ligjin për këshillin e prokurorëve dhe shumë ligje që kanë të bëjnë me gjyqësorin. Por gjithashtu edhe reforma e shërbimeve të inteligjencës. Kam këtu parasysh formimin e agjencionit tekniko operativ i cili do pamundson më tutje që agjencioni shërbimi i zbulimit të keq përdor përgjimet për nevojat politikës, për shkak se tani me reformën është bërë pamundshme edhe teoretikisht edhe praktikisht të keq përdoret çfarë do informacioni për qëllime politike, por gjithashtu edhe përcaktimi i modelit që shërbimi inteligjencës të del nga Ministria e Punëve të Mbrëmshme dhe të krijohet në agjencioni i pavarur, janë avancime të rëndësishme në këtë proces. Sot në qeveri kisha prezentimin më të fundit të realizimit reformave dhe nuk kishte mas e cila ka kaluar afatin e realizimit dhe kam betur e parealizuar. Ajo çfarë më brengoz dhe çfarë do duhet kemi fokus në periudhën që vjen, është se do jetë e pamjaftueshme për t'i bindur vendet anëtare, se ne po transformohemi në vend evropian vetëm me ligjet mira. Ne duhet të tregojmë për çdo ligj, për çdo regulativ, për çdo akt nënligjor, se ajo po reflektohet në jetën reale të njerëzve me shembuj konkret, qoftë në gjyqësor, qoftë në administratën publike, qoftë në shërbimet e inteligjencës, qoftë në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Prandaj në planin 18 kemi futur tani edhe një pjesë shtesë, një aneks, në të cilin për çdo mas do fusim edhe shembuj konkret se si është përmirësuar gjyqësori, si është përmirësuar administrata pas sjelljes këtyre ligjeve, dhe mendoj që kjo është mënyra më e mirë për t'i bindur vendet anëtare, se ne nuk miremi vetëm me sjelljen e ligjeve të mira, por në fakt ato po shpërthejnë edhe në praktik në jetën e përditshme të njerëzve. Dhe mendoj se do kemi argumentet mjaftueshme, qoftë politike, qoftë reformuese, që të bindim 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian për marrin e dorës. Zotë Bera, bëtë kjo fjallë për ato dy shtyllat plus që janë kutë në këto kapitujt për trakt, qime se qka konkretisht është? Shtylla e parë ka të bëj me indikatorët, dhe me thënë, kemi vendosur sakt se qka është ajo që do të na tregon se masa është e plotësuar. Për shkak se në planin 369 kishte shumë interpretime se a është kjo e mjaftueshme për të konsideruar se një mas të cilën e ka rekomanduar Brukseli ose e kemi rekomanduar ne e kënaq kërkesën e asaj mas. Tani e kemi definuar sakt se kur do konsiderojmë se jemi të kënaqur me implementimin, por edhe çka solli ajo në praktik me shembuj
me shembuj konkret. Konkret. Zoti Bujar, po thuaj se dikun ka 100 planit 18, dikun ka 103 apo 107, 101 masa, deri tani dikun 66%. 66 masa janë miratuar në kuadër të afatit të duhur. A është kjo periudhë e mundshme, a ka afat të kohort deri në të themi në pranverën e vitit të 2019 që të plotësonë dhe këto masat të tjera? Mendoj që kemi afat, ne po thuaj se në çdo mbledhje e qeverisë po kalojmë ligjet e nevojshme reformuese, në parlament po planifikohet deri në fund të vitit një ditë në cilën do të miratohen këto ligje, janë ligje që kërkojnë 2/3 e votave në parlament, janë ligje sistemore, prandaj jemi konsultuar edhe me deputetë opozitor, kemi pranuar disa vërejtje nga ta dhe propozime nga ta dhe kemi marrë mbështetjen edhe të tyre, ashtu që kujtoj që i kemi numrat e mjaftueshëm për t'i kaluar këto ligje sistemore. Ideja e planit 18 është që të rrumbullakson agjendën reformuese para publikimit të raportit të ri të Komisionit Evropian, i cili këtë vit, për shkak zgjedhjeve për Parlamentin Evropian, është ka dilemë se a do të publikohet në prill atëherë kur është ditë kalendari i rregullt i publikimit, apo dështyhet pas zgjedhjeve në maj ose në fillim të qershorit. Ashtu që pavarësisht se kur do deli raportin, nuk do të ndalemi me implementimin e masave reformuese. Si Bujar, sa do pak po vërehet një kënaqësie juaja për arritje që keni bërë sidomos në kapitullin e gjyqësorit dhe të shërbimeve të sigurisë. Sa jeni i kënaqur me reformat në administratë dhe ku më tepër duhet të fokusohemi? Administratë, shihni, jo rastësisht ne i kemi caktuar këto katër shtylla. Këto janë sisteme shumë komplekse, shumë të rëndësishme për jetën e njerëzve, shumë të rëndësishme për implementimin e shtetit juridik, dhe prandaj kemi zgjedhur ato si prioritare, prandaj quhen këto reforma urgjente prioritare. Nuk pretendojmë se ne sistemin brenda muajit ose brenda vitit do ta bëjmë në sistem evropian. Është me rëndësi të kemi trend pozitiv në kuadër të frymës që e parasheh Brukseli. Kjo frymë është e definuar në strategjitë për reformën e gjyqësorit, reformën e shërbimeve të inteligjencës dhe administratës. Dhe çdo ligj ne paraprakisht e vlerësojmë sa është në kuadër strategjisë, a jep mendim pozitiv Komisioni Venedikut ose Venecias, a jep mendim pozitiv Komisioni Evropian, dhe kur gjithë këto parakushtet plotësohen, atëherë ne e fusim në procedurë të miratimit. Ashtu që kujtoj se rezultatet do dalin pasi që këto ligjet miratohen në parlament, normalisht Maqedonia problemin kryesore ka në implementimin e ligjeve, mirë po kujtoj se ka një vullnet mjaftueshëm politik për të shkuar deri në fund implementimit praktik të dispozitave ligjore. Sa i përket korrupsionit dhe luftës kundër korrupsionit të organizuar, pritni këtu më tepër të lashën këtë drejtim apo... Kjo do jetë shumë e rëndësishme në vlerësimin e Bashkimit Evropian dhe kryesisht këtu presim rezultate në ato që thash unë shembuj konkret për t'i bindur se nuk ka më në Maqedoni njerëz të cilët janë para gjyqit të ndryshëm. Qofshin ata për shkak pushtetit politik, qofshin ata për shkak pasuris, ose qëfar do privilegjit tjetër shoqëror të kenë. Të gjithë jemi të barabart para ligjit. Dhe kjo është parimi kryesor në një, dhe parimi i dytë është ajo që quhet mos ndëshkueshmëri. Nuk mund të promovojmë parim ose të tregojmë se në Maqedoni ekziston parimi i mos ndëshkueshmërisë për shkak të këtyre privilegjeve shoqërore që thash mund t'i ken njerëzit. Dhe unë pres që në atë kolonën e fundit, të track record pikërisht në luftën kundër korrupsionit, ne do kemi rezultate për t'i bindur vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Qofshin ato, për shembull, konfiskimet e pronave të fituara në mënyrë të paligjshme, qofshin ato rastet të gjykimeve ose rasteve të përfunduara në gjykata
për nivellet larta të korupcionit ose të krimit të organizuar. Qofta jo në luftën kunder drogës, qofta jo në luftën kunder trafikimit me njerëzët. Insistimi im ka qenë që për çdo përpjekje të tillë, ne duhet t'japim shemboj konkret që mund mënyrë më të lehtë të bindim partnerët të ndërkëndorë. Kur jemi të lufta kunder korupcionit të organizuar, do t'i bujarë cili do t'jetë fati i prokurorisë speciale? Do t'i vazhduat mandati nga anë qeverisë apo do të funksionë në kuadrë të prokurorisë? Janë dy verzione për momentin. Këshilli për reforma në gjithësor po i diskuton. Po i diskuton edhe qeveria këto opcione. Parimisht, ne jemi për të vazhduar mandati, edhe për rumblaksimin e lëndëve që dalin nga përgjimet, por edhe të shofim fatin e prokuroris për në të ardhmen. Është një verzion që të bëhet pjesë e prokuroris për gjithshme, në kuadër të departamentit për krim të organizuar, dhe një verzion është që t'i vazhdohet mandati ashtu si është prokuroria. Tash ekspertët po i debatojnë gjitha aspektet. Draft ligjet për dy verzionet ekzistojnë. Në momentin që do ketë një konsensus për cilin verzion duhet të përcaktohemi, atëherë do nisim ta procesuojmë. Ne kemi në kuadër planit 18 deri në shkurt ta definojmë. Kemi ende hapsirë kohore, për shkak se ka mandat prokuroria edhe një vjetë, ashtu që duhet sigurohet edhe shumica në parlament, parimish partit e koalicionit që formojnë qeverin janë për të vazhduar mandatin, por fillimish duhet definohet cili koncept duhet për zgjedhim që tjetë më efikas dhe më efektiv në këtë luft. Zoti Bujarë, në prezentimin e planit 18, keni zgjatur dorën e bashkëpunimit edhe për opozitën, qofta e Maqedonase apo Shqiptare, në realizimin e planit 18, duke vlerësuar atë si një proces gjithë përfshirës. Tani pas nga ky këndvështrim, si e vlerësoni bashkëpunimin me opozitën në realizimin e këti plani? Fillimisht gjatë planit 369 kishim eksperiencë të mirë. Dhe realisht, ligjet reformave që kërë sistemore i kemi votuar bashkë me Vëmëro dhe PMN-en, me opozitën. Gjatë referendumit, këto raporte u përshkallëzuan, u ftohen ndërmjet pozitës dhe opozitës. Për momentin kemi, do thoja, një dakordësi mbi këto ligje reformuese me disa deputet si fraksioni i partisë opozitore. Ende nuk kemi një konsensus me Vëmëro dhe PMN-en sa i takon ligjeve. Unë jam i gatshëm që të prezentoj edhe para tyre, ne na duhet ky proces tjetë sa më inkluziv, sa më gjithë përfshirës, por mendoj që periudhen që vjen do të shofim se si do të shkon ky komunikim dhe si do të reflekton ky komunikim mbi të tjerët. Keni qenë i hapur edhe në komunikimin me bashkësinë akademike dhe me organizatat jo qeveritare apo zërin e qytetarëve, sa jeni të kënaqur nga ndihmesa apo kyçja e tyre në implementimin apo dhe në dhënien e sugjerimeve të realizimit të planit 18? Planit 18 edhe kur është koncipuar, fillimisht është bërë bashkë me organizatat jo qeveritare, por edhe implementimi dhe monitorimi i implementimit të tij e bëjmë bashkë me ta. Tash në forma të ndryshme, se cila ministri që ka përgjegjësinë në kuadër të një sfere, bën konsultime të mërenda sektorit me ata të cilët mbulojnë këto tema, por natyrisht se këto ligje edhe futen në debat publik, që pastaj edhe të miret kontributi të gjithëve. Ashtu që nuk kam dëgjuar deri tani vërejtje se dikush ka ngel i pa konsultuar në definimin e parimeve të këtyre ligjeve reformuese. Zoti Bojarë, mos ta nashkaloj edhe ligjin për media, jo më largë dhe gjatë ditës se sotme nga shoqata e gazetarëve të Maqedonisë kishte një kërkesë, një lutje të hapur drejt qeverisë për futjen e çështjes së mediave në planin
18. Ligji nuk është futur për shkak se ligji është paraparë në planin 369, është aprovuar në qeveri, është bllokuar në parlament nga opozita nëpërmjet ashtu quajtur filibustering ose vonimeve të qëllimshme nëpërmjet debateve të stërzgjatura ose intervenimeve procedurale. Mirë po tani kemi gjetur një zgjidhje dhe jam optimist se ndoshta gjatë kësaj jave para përfundimit këtij viti ne do arrijmë në parlament ta miratojmë edhe ligjin për media. Zoti Bujar, nga gjithë këto elaborime që dha këtu në studion e argumentit, po shihet një optimizëm tek ju se do të arrini deri në pranverën e vitit 2019 për të rrumbullaksuar planin 18, i cili do të jep edhe mundësinë e një vlerësimi pozitiv nga Brukseli. A do të thotë kjo se Maqedonia do ta kap, të themi, trenin e Serbisë dhe Malit të Zi, që nuk kupton deri diku në vitin 2025 edhe të fillojnë negociata? Kështu, do filloj nga fundi pyetjes tuaj. Unë theksova edhe në gjatë briefingut që kisha me gazetarët, nëse ka pasur një deklaratë të vitit, unë do e zgjidhja deklaratën e komisarit Han para disa ditëve, i cili tha se Maqedonia është e gatshme të kap 2025-ën për antarësim në Bashkimin Evropian. Komisari Han nuk bën vlerësime politike, nuk bën vlerësime subjektive, ai i ka në dorë të gjitha mekanizmat birokratik, administrativ, institucional për të vlerësuar mundësit dhe potencialet e një vendi. Dhe vlerësimi i tillë është i tij se Maqedonia, pas prerjes që është bërë të ata arriturave, mund të arrinë 2025-ën për antarësim. Tash, për të arritur deri atje, ne duhet të kalojmë disa faza. Duhet të fillojmë bisedimet këtë vit, të hapim kapitull pas kapitulli, edhe të mbyllim ata, të plotësojmë të gjitha ato benchmarks që janë brenda kapitujve, edhe pastaj të antarësojmë në Bashkimin Evropian. Unë jam i sigurt që Maqedonia do të jetë e gatshme në qershor, në bazë të kritereve politike, ekonomike, ose të gjitha këto çështjet reformuese, për të filluar bisedimet. Mirë po, mos harrojmë se vendimi është me konsenzus të 27 vendeve. 27 vende se cila me kontekstet e veta politike të mbrëmshme. Dhe kur këtu i ashtoni edhe kontekstin evropian të zgjedhjeve parlamentare, dhe epilogu të atyre zgjedhjeve, tash unë nuk po tentoj të krijoj alibi për ndonjë situat eventuale, po tentoj të spjegoj situatën faktike. Kemi një rritje të partive euroskeptike të cilët mund të dalin në numra dhe më të mirë në Parlamentin Evropian. Gjithë kjo do të krijon vështirësi për qeverit e vendeve antare për të promovuar idenë e zgjerimit, se të promovoni idenë e zgjerimit në kushte kur është në rritje, janë në rritje partit që kanë skepticizëm europian, është më vështirë, por unë kujtoj se pavarësisht arritjet e Maqedonisë janë aqë të fuqishme, aqë kanë rezonuar në nivel europian dhe botror, sa që pak kush mund të ngelet indiferent dhe ti nënçmoj ato dhe mos ti merë në konsiderat ato për shkak në një konteksti politik. Do ketë vështirësi, do ketë argumentet ndryshme të cilët bile edhe do të tentohen të arsyetohen me mos përmbushje standardeve. Por unë jam i sigur se vendet antare e din se çka do të thotë të mbyllish çështjen e emrit, çka do të thotë të mbyllish çështjen e marrëveshjes e çështjen e gjuhës ose me Bullgarinë ose të realizoni këtë agjendë reformuese brenda një kohe të shkurtër dhe jam shumë optimist se mbrenda këtij viti do fillojmë bisedimet për Bashkimin Evropian. Zoti Bujar, mua në atë briefingu që përmendet nga gazetarët u pyetën se nëse eventualisht dështohet, a ka Maqedonia plan B apo a ka alternativë? Shkurt dhe prer, thanë se Maqedonia nuk ka alternativë për pos BE-s dhe NATO-s. Kjoni, plani B është vazhdimi i planit A. Nuk ka alternativë për BE dhe NATO. Dhe ato jo vetëm se ne duam ashtu, po për shkak se të gjitha parametrat tregojnë se e vetmja mënyrë ky shtet të ekziston,
të prosperon, të zhvillohet, ekonomikisht të krijohet një mirëqenie ekonomike për njerëzit, atë mundson vetëm tregu europian dhe stabiliteti politik që garanton NATO. Çdo alternativë është izolim, është futje në krizë permanente, bile edhe deri në çështje të stabilitetit politik dhe çështje të sigurisë. Ashtu që nuk besoj që ka kush dilemë, fundit është vullnet plebiscitari njerëzve për antarësim në BE dhe NATO, dhe nësë askush, asnjë politikan nuk ka mandat të devion rrugën e antarësimit në BE dhe NATO. Do ketë vështirësi, ato vështirësi do jenë pak për shkak ne, pak për shkak konteksteve të ndryshme geopolitike, rajonale, po unë mendoj se tani jemi më afër se kur do herë për antarësim Bashkimin Evropian. Ka qenë e vështirë të projektosh antarësim para mbylljes marrëveshjes me Greqi. Thjesht ishte një iluzion. Ju mund të keni reformat më të mirat mundshme, për deri sa keni vetën e një shteti antar, ka qenë e pa mundshme të lëvizni. Tash kur gjitha barierat janë të hjekura, rruga është e hapur, krejt tani do varet pak edhe prej dinamikës shpejtësisë lëvizjes tonë, pak prej disa konteksteve tjera politike në Bashkimin Evropian, por jam i sigurt se jemi në rrugë të duhur dhe perspektiva tani më është e prekshme. Dhe me thonë, drita shihet në fund të tunelit përfundimisht. Dhe Bujar, këtër në edhe kuptuam edhe agendën e prioriteteve nga përgjigjet që dhatë për vitin 2019. Por, kur jemi tek qeveria, mos ta na shkalojmë edhe interesimin e qytetarve, është folur edhe në opinion, po flitet edhe për ndonjë rekonstruim të mundshëm të kabinetit qeveritar. A ka diçka më konkrete, apo është kjo vetëm në sferën e shpekulimeve? Shifni, unë nuk mendoj që është, edhe pse zakonisht këto janë tema senzacionale për njerëzit, por nuk mendoj që kanë shumë rëndësi për qytetarin. Pak me rëndësi është kush është bartës i funksionit, sa është vetë procesi, sa është apo realizohet programi qeveritar, apo realizohet programi elektoral i partive politike që po bëjnë qeverin, por natyrisht këto janë më senzacionale dhe njerëzit duan të dinë. Sot kryeministri ka paralajmëruar tërheqjen e dy ministrave me kërkesë të partive politike që unë e paralajmërova para disa ditëve në briefingun e përbashkët, dhe për momentin është kjo. Në të ardhmen, natyrisht se qeveria është dinamike, do ketë sfidat ndryshme, do ketë situatat ndryshme, dhe qeveria do duhet t'i adaptohet situatave dhe rrethonave tjera, po kjo është pak e rëndësishme. Shumë është me rëndësi të miret premtimet parazgjedhore, të miret programi qeveritar, të miren projekcionet politike dhe ekonomike, dhe të shohim se apo realizohen ato. Kjo mendoj që është thelpsore, e më pak se kush do jetë në qëfar digastere. Ato janë ma shumë fate personale se sa që kam zdi me... Bujar, ti këthemi sërisht marveshjes e Prespës, aktiviteti i parë në fillim të vitit 2019, tani më është edhe caktuar seance e kuvendit me 9 janar, ku duhet të votohet edhe ndryshimet kushtetuese. Çka pritni nga kjo seance? Unë mendoj që opozita dhe më tani nuk ka paralajmëruar se do merë pjesë në debatët, a nuk morën pjesë në debatën në komisione për ndryshimet kushtetuese. Ende nuk kanë paralajmëruar në seancë plenare. Pres që brenda këtyre ditve, nga 9 janari deri më 15 janar më së shumti, të përmbyllet ky proces, dhe me këtë të hapet rruga që marveshja të ratifikohet në Greqi dhe njëkosisht edhe të ratifikohet protokoli për antarësim në NATO, me qka hapet rruga e ratifikimeve në 28 vende tjera antare bashkë me Greqi 29. Thash duhet jemi të kujdesshëm, përshkak se procesi po hecë në përteh, kemi 80 deputetë, ne kemi pasur debatë edhe me opozitën, duke pasur shumë dëshirat mëdha sa i takon ndryshimeve kushtetuese, për ne ka qenë me rëndësi të ruajmë këta 80 deputet që duhet në 9 janar të votojnë për përmbylljen e këti procesi,
por në fund fundit kjo është edhe përgjegjësia jonë, se ne jemi bartës të këtij procesi. Jam optimist, por të mbesim si qelë, të mbesim të kujdesshëm, të vëmendshëm, që mos na devion në moment të fundit, ndoshta ndonjëherë pa qëllim, ndoshta ndonjëherë nga ndonjë dorë fshehur e cila mund të kap një moment të pa vëmendjes tonë dhe ta shkatërroj procesin. Zoti Bujar, qeveria si propozues e amendamenteve, katër amendamenteve për ndryshimin e kushtetutës, kam ngulte që ndryshimet kanë të bëjnë vetëm me marrëveshjen e Prespës dhe mos të hapet gama e zgjerimit edhe me çështje të tjera. Por ju, si përfaqësues, si Bashkimi Demokratik për Integrim, arritët që ta fut një marrëveshjen e Ohrit si dokument historik në preambull. A ishte të ra kjo që mund të arrit në hapjen e kushtetutës, apo ka mund të qka dhe më të e? Shifni, hapje e kushtetutës ka qenë tematike për implementimin e marrëveshjes së Prespës. Marrëveshja ka qenë shumë precize, shumë e kufizuar. Çdo fjalë dhe çdo formulim në amandamentet kushtetuese është dashur të ketë edhe aprovimin e palës greke, për shkak se duheshte të jetë në frymën e Prespës. Por natyrisht, çdo formulim duheshte t'i ruan 80 deputet. Një formulim ndryshe e ndronte konfiguracionin e shumicës në parlament. Unë thashe edhe diku tjetër, një presje më pak, një presje më shumë, reflektoheshte me një deputet më pak ose një deputet më shumë në 80-qin. Për ne ishte esenciale të ruhet 80-qi në rrumbullaksimin e procesit. Se në fund fundit, çfarë na duhet në një formulimi mirë nëse në fund do dështonë një proces. Nuk ka mundësi për shansë të dytë, marveshe e Prespës. Nuk ka më kohë për të arri negociuar ose për të ndryshuar. Dështonë për gjithmonë këj proces. Edhe pastaj, pasojat mund t'i flasim që cilat janë për vendin dhe për rajonin. Por në kuadër të ati manovrimit kujdesshëm, me palën tjetër, me numrat, me deputetet në parlament, ne arritëm që ta bëjmë procesin inkluziv dhe në preambull, atje ku kemi definuar dokumentet themeluse, themeltare të shtetit, kemi futur edhe marrëveshjen e Ohrit si dokumentin e katër konstitutiv në kronologjinë e shtetë ndërtimit Maqedonisë, që mendoj që është një punë shumë e rëndësishme, për që ndoshta nuk do ketë pasoja praktike, për shkak se marrëveshja e Ohrit veç më është në praksë, është në pjesën normative të kushtetutës. Po kjo definon shtetin dhe definon atë që ne insistojmë gjithë përfshirjen ose inkluzivitetin në Maqedoninë e Re të pas 2001-shit. Zoti Bujar, në këtë manovrim të sigurimit të shumicës e 2/3 të deputete për ta votuar në ndryshimet kushtetuese, ishte edhe ligji shumë i përfolur i amnestis. Tash, shifni, 27 prilli krijoi një situatë të re në parlament. Një situatë ku në një kishte mungesë fizike të deputetve. Ata ishin në paraburgim. Ata nuk mundin të reflektojnë vullnetin e popullit në parlament. U krijua situatet tensionimit të skajshëm ndërmjet partive politike, ndërmjet deputetve, dhe në kushtet të tila të mospasjes së hapsirës më të vogël të bashkëpunimit, të mirëbesimit, bazik, nuk mund ju të vendosni për proceset rëndësishme politike të cilët do të përcaktojnë fatin e vendit për dekadat që vijnë. Pastaj, ajo energji e shpërthyer nga 27 prilli helmonte çdo proces politik mbrenda. Dhe duheshte në një moment ti ndërpritet ai çark, ajo spirale e intoksikimit të skenës politike në vend. Dhe në bazë të praktikave europiane, praktikave botërore, do thoja, për situata të tilla, është zgjedhur një model i krijimit hapësirës bashkëpunimit, por ajo çfarë ishte në rëndësi, asnjëherë pa promovuar parimin e mos ndëshkueshmërisë. Që do të thotë, në fjalë më të thjeshta, se nuk do amnestoni
atë që ka kryer dhun ose ka organizuar me vedije një situatë të tillë për shkak se në raste të tilla ju do lini derën hapur për tu përsëritur edhe në të ardhmen ato ngjarje. Prandaj parimet ose vijat e kuqe gjatë tentimit krijimit të detoksikimit të skenës politike, do thoja, ka qenë fillimisht të vendosen vijat e kuqe që mos promovohet përsëritja e situatave të tilla. Dhe prandaj ata dhe në një parlamenti nuk do të jetë kualifikuesi se kush çfarë vepre ka bërë, për shkak se nuk është roli i parlamentit ky, po në fakt ata të gjyqi do t'i kualifikoj si kryers të veprave penale dhunë ndaj deputetve ose kujdo në parlament, nuk do amnestohen, nuk do amnestohen ata të cilët kanë organizuar këtë ngjarje, ata të cilët kanë inskenuar, ata të cilët me vedije kanë qenë pjesë e një dhune të tillë. Kurse ata të cilët janë gjetur aty, për si që teksoj çdo herë, si dëm kolateral i një kauze të gabuar të organizatorëve të cilët tani nuk do amnestohen, mendoj që ka hapësirë për të detoksikuar këtë skemë politike në përmjet krijimit kësaj hapsire të bashkëpunimit. Prandaj, nuk mendoj që janë thyër parimet e shtetit të së drejtës, kurse kemi fituar shumë për shkak se është krijuar një nivel bazik i mirëbesimit në parlament. Por, zoti Bojar, pengesat në zbatimin e tërësishëm të ligjit për amnesti vazhdojnë, gjatë ditës së sotme, sonte në mesnat, ka donë edhe afati kohor i paraqitjes së kërkesave për amnistim, mi po tani ka problem se kush ka për obligim të vendosë lidhur me kërkesat e parashtruara. A është ajo gjykata numër 1 në Shkup, apo është këshilli gjyqësor? Është kjo vetëm një vazhdim i pengimit të realizueshëm, apo duhet të pritet edhe kjo se kush e ka të kompetencë për të vendosur i fundi se kush do të amnistohet dhe kush jo? Shifni, unë thash që duhet jemi i dëvëmendshëm dhe të kujdesshëm. Jo se cili është pozitiv në drejtim të mbylljes këtyre temave. Prandaj do ketë tentime për të gjetur mënyra për të sabotuar procesin. Nuk them se këto vlerësimet e fundit të gjykatës së rastit janë tentime për sabotime. Por do ketë tentime tila. Prandaj këtu do duhet guximshëm, me një vullnet mirë politik, me një koordinim më të përafërt ndërmjet institucioneve në kuadër të kompetencave të tyre ligjore, të mirën vlerësimet e duhura. Mendoj që do ketë një zgjidhje shumë shpejt për atë se kush është kompetent të vendosë sot dhe ka kaluar afati për parashtrimin e kërkesave për amnesti, dhe do implementohet ashtu si e parashef. Zoti Bujar, nëse shkone gjithë procesi ashtu si që duhet, dikun nga mesi janari duhet të përmbyllet miratimi ndryshimeve kushtetuese, të them ashtu kushtimisht si hapi dytë në vitin që po na vjen, gjatë vitit 2019, tani më është edhe e paralajmëruar shpallja e zgjedhjeve presidenciale me tre shkurt, ka Bashkimi Demokratik për intervim kandidatin konsensual, apo është ende herët flitë? Bashkimi Demokratik për integrim aktivitetin e vetë politik më shumë e bazon mbi ide se sa mbi ngjarje. Dhe mendoj që këtë kemi dëshmuar gjatë kësaj periudhet politik bërjes për shkak konsistencës politike. Ideja e prezidentit konsensual nuk ka qenë ngjarje, ka qenë ide. Ideje cila që atëherë kemi theksuar se do i mbijeton mandatet politike. Ndoshta nuk do kemi sukses në tentimin e parë, mund mos kemi sukses edhe në tentimin e dytë, po përderisa zgjedhja e prezidentit Maqedonisë është e drejtë për drejtë, ideja për prezident konsenzual mbetet e gjallë, për shkak se është vetmja mënyrë për ta bërë pozitën e prezidentit gjithë përfshirës dhe për ta reflektuar rolin e ti të faktorit kohëziv në shoqëri. Prandaj edhe në tentimin e dytë, tentimin e parë dështuam 2013 dhe i bojkotuam zgjedhjet, tani do tentojmë përsëri për të promovuar idenë e prezidentit konsenzual i cili do të reflekton vullnetin e dy shumicave më të mëdha në vend. Dje dëgjova
edhe një përfaqësues të LSDM-s, edhe ata kanë ndojnë vullnetin e njëjtë, tani ka mbetur që pas ndryshimeve kushtetuese të ulemi edhe të diskutojmë mbi atë se çfarë profili do reflekton vullnetin e dy shumicave për të mbështetur si kandidat konsensual. Po ja, mos jemi edhe në fund të vitit, ta përmbyllim jo me një temë politike, po me një pyetje ekonomike, se infrastruktura gjithsesi se ka të bëjë me zhvillimin dhe prospektin ekonomik të një vendi. Keni paralajmëruar që gjatë vitit 2019 realizimin e ides projektit të ndërtimit të autostradës Shkup-Blath. Më konkretisht, çka do të përmban ky projekt? Tash, qeveria më ka emëruar si koordinator për realizimin e këtij projekti. Mendoj që kjo ka qenë shumë e rëndësishme si çësje, për shkak se vetëm në këtë mënyrë është mundësuar koordinimi i shumë institucioneve të cilët kanë kompetenca mbi projekte të tilla, por për shkak jo dakordimit në punën e tyre, kanë krijuar këto ngecje në realizimin në të kaluarën. Dhe mendoj që rezultatet po shifen në aspekt se jemi në përfundim e sipër të pjesës projektit për fillimin e ndërtimit të këtij aksi rrugor prioritar për vendin dhe për ekonominë e vendit. Rruga aksi rrugor është diku 12.4 kilometra. Kemi vendosur që ta ndajmë në dy pjesë, pjesën e parë nga pika kufitare Blac deri në hyrjen e fshatit Blac, do të thonë është diku 1.9 kilometra, do të ndërtohet nga mjetet e ndërmarrjes për rrugë shtetërore, pjesa tjetër do të ndërtohet me kredi nga Banka Evropiane për Zhvillim, në kuadër të cilës është edhe një grant prej diku 27 milion euro që presim të na e aprovon Fondi Evropian për Ballkanin Perëndimor, dhe me këtë e mbyllim konstruktin financiar për rreth 110 milion euro atë sa projektojmë që të kushton ndërtimi. Sigurisht do pyetni pse 12.4 kilometra projektoni të kushtojnë atë shumë. Është kjo, këto janë vlerësime të studimit fizibilitetit, të cilët për shkak terrenit gjeografik parashohin 4 tunele, parashohin 9 ura gjatë kësaj trase ose kësaj rruge. Është me të njëjta standarde sikur pjesa e Kosovës nga Prishtina deri në Blas, me 4 korsi dhe me gjitha standardet më të reja. Pres që në fillim të janarit, do me thonë pas 2 javë, të marrë në dorë projektin përfundimtar për këtë aks, këtë segment prej 2 kilometrave, dhe me njëherë ndërmarrja shtetërore të fillon përgatitjet për shpalljen e tenderit për ndërtim, kurse deri sa të fillojmë punimet atje, paralelisht ne rumbullaksojmë këtu projektin për pjesën tjetër prej 10 kilometrave dhe rumbullaksojmë konstruksionin financiar. Mendoj që jemi tani në binar të duhur sa i takon kësaj rruge. Unë kam me rëndësi që ta fusim, ta arrim deri në atë pikë që procesit bëhet i pakthyeshëm. Se deri tani nga 2002 ka tentativa për të ndërtuar, por ka pasur ngecje të ndryshme për shumë arsye. Unë dua si koordinatori këtij projekti thash ti shoh makinerit atje në rrugë të fillojnë të punojnë, pastaj ajo do ta bën procesin të pakthyeshëm dhe të kontraktohet kontraktuesi për ndërtimin e rrugëve, pastaj pjesa e ndërtimit do varet prej shumë aspekteve tjera. Sot i buja, gjithë se cili me hallat e veta, këtu kam para se gjithash mendimin tek shtetet, mirë po, antarësimi në BE dhe NATO para se gjithash kërkon një bashkëpunim rajonal. Sa jeni i kënaqur më konkretisht nga bashkëpunimi me homologët, me kolegët tuaj për aspirantat euroatlantike në veçanti Kosovë dhe Shqipëri? Bashkëpunojmë ngushtë, me Shqipërinë ndajmë hallet e përbashkëta, për shkak se jemi në njëjtën fazë të procesit. Dy shtetet kemi marrë kornizë për fillim bisedimeve në 2019, skriningu ne bëjmë bashkë, në të njëjtën zyre, në njëjtën kohë në Bruxelles, delegacioni i Maqedonisë dhe delegacioni i Shqipërisë ndëgjojmë skriningun spjegues, dhe natyrisht po bëjmë lobimet e përbashkëta që në qershor të precizojmë datën se kur fillojmë bisedimet. Ne gjithashtu edhe me Kosovën bashkëpunojmë, po jo vetëm në çështjet e integrimit, po në shumë çështje tjera. Unë jam koordinator edhe për mbledhjen e përbashkët me qeverinë e Kosovës, me zotin Hoxhaj, që është homologu im nga pala kosovare, veçmë kemi përgatitur
mbledhjen e përbashkët, presim vullnetin e dy kryeministrave për të caktuar datën e sakt, mendojmë që në pranver, mendojmë do pjekën kushtet që të mbajmë edhe mbledhjen e përbashkët të dy qeverive. Zoti Bujar, ju faleminderit që ndatë kohë për këtë intervistë fund vitit në argument dhe ju dëshiroj një vit të mbarë, një vit të suksesshëm gjatë 2019. Faleminderit për ftesën, faleminderit për punën tuaj edhe dua të shfrytëzoj këtë mundësi edhe unë qytetarëve të uroj një vit të suksesshëm, një vit të mbarë, jam i sigurt se tani të gjitha perspektivat për një mirëqenje më të mirë ekonomike, për një stabilitet politik, për një të ardhme më të mirë për gjitha gjeneratat është paranesh. Shkuas të nderuar, ndoqë të debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.